Persian dead in years. Union Arizona. Patriotiki. Edhe që që kemi po në titull, kush po rrën ma shumë në bazen? Qëta shështura të ikon 2 ditës, a? Që shu të shka. Po e kem një problem shumë të ketë, se da e këna marru djeqet, e këna marru, e këna fru gjë bazenin dhe e këna mush, se u kon dili. A ta shë që është mazdikja, na ka dol dili mas shtyve pëmve, edhe jena me të njës, këne është dili. Se i nati. Kështë që, i kam do regullat shkurta që ka odzojmë. Edhe ati go kapitan shumë i hinoj. A vaj po. Pisa e ka qitë një video, mu një me i që e konë pashtë gjithë bazen, dingin e keni kajtë nërë. Edhe, që tu e kena një kjesë e shenitën që e kena marrë me hunger edhe me pi. Leje për me shtim bani, do më do me dalë për një voj, a me po 2 her a 3 her? 3 her. 3 her kena leje me dalë me bo në vojen. Edhe mu asë 3 sekundë, si ta prej ke toke një ashtë pa lidhja me dorë hupe. Në fund ta ashtë pa lidhja a shkon me minuta, kjo puna a shkon me orë, a ngos një voj edhe dej një, se kena me nejtë. Dhe e së dërzohet njoni. Në të hen, për i herdhuz me hikë të. Edhe në komë s'ka më shumë. A, a me po me më shumë koma? Në që ka dire. Edhe në komë më shumë, vë vë se të që, kur t'je shi ljak po vë. Okej. Komentoni që tash, cë dhe i ka me fitu. Jo, Adriatika, a i zëmë të. Ullë. Izër. Do të bëjmë tani. Esmer. Mos të trëzoj. Ani tak jë malet në tavo. Ani do të dy bro. Oh, s'pas kemë çu vërtet lërë ku ndoket. Apo hu? E të mërë dhe ti që ti ku i ti erë? U lëngëj! E të mërë u lëngëj se do një mu lëngëj? Hajta shtë ullë. Ti ullë veç. Për të bërë të heki qafë e ma shvejt. Ta shë në shërë atë jo. E të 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 të. Ja njësë të malu qakirën. Et! Ajë, një... Shtrajës! Që i ka i për që shtrajës shpejt? Ha! E, dhe ta është të mos ka medalj. Në më thonë, nuk ka bazeni për t'i frym. Jo, bre, se shkon, nuk ka shfry. Se shkon edhe manel, da vëdhe. E, dhe shumë manel, shkon, po... Qa boj që aty, për që aty. Edhe kena pëmën për minë kërë apin gjethë, në mështë të. Ha, alo, a? Ta kupi. Pësa për mes kema prima? Pas 10 sekundat majta. Ja, në mujme më atë prima. Ma shumë se më smunesh. Ashtu jëmë?
Vesh, jo me po me hile, ta bojna real. Okej, ti mu ma qëtë kryt dore në kryt tem që ka, jo mërë në vëq me qitë për me po që s'jom nëllë, apë kuptan? Hajde. Dë, ne. Ti... Pesha kalzon në vetë. Mu ja petë po... Ajtë ma vonë prapë. Vesh, rujo për qëtë gjonuj. Po derë në isa. Shka? Në shku ma vera. E kena me dalë të ja. Njerëz, na para se mi hinoj, këna thonë që duhera me nejtë të natën e dhejtë njësën që a ba e... Që që më? A, të më bërgjene. Po, s'ko ka letë, s'ko ka renë i... Bora! A, dhe bora! Të më imu la, bora! Qips pa lidhje, burë dhe e shesho qips i keq. Ha. Si ka përnej sen, burë? A nësë ka lidhje. Ha? Në gjy. Hmm. A dhe burë? Njerëz, kujt mu këna vendosë mësë me shtipi qatë herëse, që për me u bof tëfë që tash. Dili s'ka mu. Edhe telefonin e pata vesh 10%, po e kena mas kamerë vlau në Adriatiki që këna ringati, që tash o ka bën qështu, në dy durët, përshëndesim e donin. Thank you. Edhe do më thonë këna që i parë telefonin më mush, dhe i sa më mush. Papi. Edhe... Sen, vëtë se për me u buftoft që tash, ko gjo u buftoft? Rener uj, që gjithë gjithë tarë. Pedi, për dhurën pi thomë rener uj për më smë njërë. Praj, gjithë të visjofën. Unë në stopim ka i thomë rener uj për më smë njërë. E jo, e lakët, është i lakët edhe qohet. A e vishë rener atëra. Po dhe të rener uj. Rener uj jo. Jo qërë. Që? Qa qështu? Shtraje po. Shtraje, që të kujtë atë, hajde? Hajde se pare që bënën kishën për flejt.
Niye o nedir? Ay hello iyi. Mas ne kaçıyorsun? Uşak ben bakılayım. Nasıl yap kaçıyorsun? Oha demiş bu mutluyum ha. Mutluyum. Oh my fuck. Oh gerçi. Hadi adam düşünüyor. Ya sen tabi diyorum. Hadi. Sıpatın yakında olsun kurdur. Сейчас, сейчас ищи пиво, ищи. Хайте, а. Ой, добре, бы свобод. Куда не яки? О, сейчас держи. Так что не крути. Ой, ты тих, сюда пусти. Мам, я яки не нарусь. Jag kan liksom bo där en kamer som kan skia ett hus. På nu kan stärs på skia en kamer. På uppgångna sig dig på det. Där kurs och kan ha köpt juva i fönnet den. På en sätt sist. Så med telefonen jag kan göra. Nå kan jag göra i telefonen. Jag ska inte för termostata. Så jag ska inte ska så att det är inte. Jag tror att jag med stimrana så är det shumftat. I fakt lavi sabone etan. Ce am mie, ce știi de? Na, băi, că mă dăm până la temperatură, zățis, e ca cobă, în iron. Mă, ftof tot shumë mërdhim. Unë më mërdhiva. Nje. Unë më mërdhiva. Jo nus... Nuk po muj mo. Ma një shu del. E do që i del tjerë? As. Ma në muj daj. Alla qa shokam vjen zeta. Qe? O, s'kan fajt minja kur pëshurën në tesha në nëjse. Forte kom boa. Qe shke pëshurën në ja? Oh. Ja, ma. Po, sa të dush? Ama dorë një herë? Ama dorë një herë? Ja, ma. Ama vishë i herë dorën. A për një në zëtësi në ujet? Maria, what the hell? Re, re. Re se hu. Re se hu. Ta vaj kurai, on ti toj bashu on to. Re se hu. Nuk e bona njerëz, nuk e bona, nuk e kom bu. Nuk e kom bu. Nuk e kom bu. Nuk e kom bu. Ti je valoj se kom bu. Pasha zotën se kom bu. Valla që ku të bëjbe se kom bu. Balasë që po të bëjë bëjë se kom bo. Ma puta. Po, këtë është esenca që hupe.
O kanë kapë shumë gumë. Kameraman? O kanë kapë gumë. A hupe. A ma lujë që mu torshën që unë e fitoj. Kush fitoj? Kush fitoj? Kush fitoj mërë ta futa që shtë da sako? Kush fitoj? A hupe bukërësh? Hupe bukërësh. Kështu që një dënim e ka drejti këtë furt. Menën ju një dënim. Mos e shëtit në për flokët e tërë në që i kemë se nuk pohina me kujtë se për ne me okon të fëtë, nuk kena hi fakt mo me kujtë. Shkru në ju në komente, një dënim, qaj dënim që mu ka me më përqy mas shumë të, unë Adriatikit kom ja bu. Kështu që komentoni edhe që kjo ke video e sotit, unë e kom një Instagram e ko e emnin Arizon dhe oficial. Jo Adriatik. Edhe kjo e ka jo Adriatik. Kështu që kjo ke video, falenderit shumë që e këqyret. S'kena mujtë shumë e gjeru se për një me asë nuk po kem qka me bo, s'kishëm qka me bo, a mo thash dëshysht që ja bëjt të t'hup kjo, se edhe kështu së konë fërt gati. Video konë e lakë shumë. Kështu që njerës që kjo ke video së vëdit, nëse i në kanal bënë like në subscribe, bënë pjesë e Dream Team, bënë pjesë e ekipit andrave. Falenderit shumë që e video shqie me erë në